Ne jemi njerëz që presim ndërsa ajo që kemi të bërë bashkët është pritja. Zona pritjes është premiera më e re atë me gjinin të Shkodrës, e cila u shfarë dhe si një dhuratë për Ardashsin, një komedi e zezë e cila përcjell probleme të mëdha sociale, ndërsa të gjithë ne duhet të kuptojmë se kemi mall për jetën. Fakti që kjo është realiteti i jetës tonë, pavarësisht se shkrimtarja është kroate, është një realitet që jetojmë përditë. Unë personalisht jam në këto halle, edhe nështa është një nim shumë e madhe që na i napim njëni tjetrit. Për me kuptu çka është e rëndësishme në jetë. Merën e me gjanat vogla, një kohë kur ka gjanat shumë matë rëndësishme, një kohë kur ka njerëzit pësojnë trauma për gjithë ditë, ne merën e gati-gati si me thashe theme. Dhe kjo është me tërhek veshin, pa ka shumë spektatorit, që shifë se ka gjanat shumë matë rëndësishme jeta, se sa gjithë thashe theme, se dy gjanat e tjera. Është e trajtuar në mënyrë komike dhe përfundon si dramë. Duke qenë se është një nga regjisorët më të mirë që kemi shqiptar, mos them edhe më i miri, por mënyra se si ka bashkëpunuar, pra unë kam bashkëpunuar me te dhe ai ka bashkëpunuar me mua dhe me gjithë kolegët e tjerë, mënyra se si e kemi sill përmes lojës së aktorëve, ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme për të gjithë ne. Pikrisht është ajo që presim dhe unë edhe vetë regjisori gjithmonë thotë prit. Kështu që do presim edhe shumë kohë që ajo nesër më e mirë të ndodhe fatkeqësisht këtë thotë edhe shfaqja. Regjizori Fatos Berisha ka zgjedhur këtë tekst si një aktualitet që i përfshin të gjitha vendet postkomuniste ose siç i quajnë ai vendet posttraumatike, ku e përbashkët është e njëjtë dhe problemet janë të njëjta. E kam përshtypjen që u prit mirë. Është përshtypja e parë, instinkti i parë. Zakonisht nuk na gënjen, më duket se u mirë prit mirë, edhe kjo më bën mundi shumë mirë, thamë drejten, jo vetëm se është fundi i një procesi punës që më baruam, por edhe se teksti dhe drama apo komedia, zjezë nuk ishte e letë edhe kishte shumë shtresa dhe nduke shumë e letë, po në fakt mena soj kishte gogja thelsi, gogja një kritikë ndaj shoqënive tona, jo vetëm në Ballkan përgjithësi, sepse autorja është kroate, por kjo mund të them që mbulon, si më thonë, gjithë Ballkanin dhe shoqënitë tona post-komuniste, post-traumatike, transicionale. Kjo komedi e zezë autores kroate Marina Vujčić dhe e sjellën regjinë Fatos Berishës, ndërthurur me lojën brillante aktorëve, na bën të reflektojmë, por të kuptojmë disa të vërteta të jetës tonë, që shpesh jarrim apo nuk duam t'i vlerësojmë sa dhe si duhet, me interpretimin e aktorëve Rita Gjeka, Linda Jarani, Jozef Shiroka, Kristi Leshi, Simon Shkreli, Nancy Bakalli, Merita Smaja, Nikolin Ferketa dhe Oliver Ymeri. Kjo komedi do të vijë mbrëmje 21 prillit në skenën e Teatrit Migjeni. Metafora e jetës pritje dhe së nesërmes më të mirë bëhet emërtimi i një përbashkët, por ajo që të gjithë ne duhet të presim është hapja dyerve të së nesërmes më të mirë.